Gjykata e Korçës ka lënë në burg Denis Meçen, autorin e dyshuar të vrasjes së Egli Progos pas ditën e 10 gushtit në Pogradec. 29 vjeçari u arrestua një ditë pas ngjarjes me 11 gusht, pasi policia zbuloi se Egli Proga nuk ka vdekur pas një rrozimi aksidental siç u raportua në fillim, por nga dhuna që dyshohet të jetë ushtruar nga Denis Meçe, i cili tashmë është nën akuzën për veprën penale, vrasje nga pakujdesia. Ndërkohë organi i akuzës në seancë u shpreh se nëse do të arrihet të gjenden prova për motivet e ngjarjes, siç mund të jenë dyshimet për gjopvënie, do të kemi një ndryshim akuze mbi 29 vjeçarin Denis Meçe. Nga ana tjetër, gjykata e Korçës ka liruar nga qelia tre persona të arrestuar për moskallëzim krimi, duke caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje për Voltan Shulkun, Arjan Manellarin dhe Leonida Guçen. Në ambientet e jashtme të gjykatës ishin prezent edhe familjarë të viktimës, të cilët kërkuan drejtësi për vdekjen e 42 vjeçarit. Kam parë skedën e vdekjes dhe është me shënim nga është vrasje. Kur flasim për vrasje, çfarë janë këta të tjerë që lejen me detyrim paraqitje? Po vazhdon të vritet Egli me çdo veprim dhe mos veprim që është duke u kryer. Kjo është vrasje për herë të tretë. Po flasim për një vrasje me dashje, në bashkëpunim, në mas, në njeriu të pafajshëm dhe janë lëshuar tu huliganësh. Kjo është. Elgi Proga u gjet në rrugë pa ndjenja pas ditën e 10 gushtit, ku pavarësisht se u dërgua në spitalin e Pogradecit, ndëroi jetë. Fillimisht u raportua si vdekje aksidentale nga rrozimi, por më pas u zbulua se ishte një vrasje. Për këtë krim, Drejtoria e Përgjithshme e Policisë ka urdhëruar edhe një inspektim në Drejtorinë Vendore të Policisë së Korçës, nëse janë zbatuar detyrat e strukturave të rendit